Bishtat e thata të qershive, një trajtim organik për problemet e veshkave dhe presionit të gjakut. Bishtat e qershive janë të rëndomt në dukje, ata janë të parët që hidhen në kosh kur ne konsumojmë qershit. Por këto bishtat të holla janë të mbushura me vitaminën A, B1 dhe vitaminën C dhe janë tepër të dobishme për shëndetin ton. Me bishtat e qershive ne mund të pregatisim një çaj të shishëm dhe plot me vlera. Informacionet e shumta shkencore tregojnë se çaji i bishtave të qershive ndihmon organizmin të shkrijë yndyrnat e tepërta. Ky çaj, i shoqëruar me një jetë aktive dhe me një ushqim të lehtë, padyshim që ndihmon uljen e peshës. Shkencëtarët pranojnë pas një mëdyshje se bishtat e qershive kanë efekt diuretik dhe si rjedhoi largojnë lëngjet e tepërta nga organizmi dhe parandalojnë formimin e gurve në veshka. Një tjetër karakteristikë e bishtave të qershive është parandalimi problemeve të zemrës, faluljes së tensionit të gjakut. Bishtat e qershive kanë efekt pastrues në organizëm sepse ndihmojnë në largimin e shpejtë të toksinave nga trupi. Nëse dëshironi të shfrytëzoni këto përfitime të çajit të bishtave të qershive, atëherë pini një gotë përpara se të konsumoni ushqimin në mëngjes dhe një tjetër në mbrëmje. Provojeni këtë çaj për një periudhë 2 mujore dhe do të shihni përmirësimet. Konsumimi i tepërt i këtij çaji mund të shkaktojë dehidratim, ndaj këshillohet që të mos e kaloni sasinë e 2 gotave në ditë. Nëse vuani nga tensioni ulët i gjakut dhe diareja, atëherë hiqni dorë plotësisht nga çdo plan për të konsumuar pirjen e këtij çaji. Vlerat e çajit të bishtave të qershive: ka efekt qetësues, shuan etjen, i bën mirë veshkave, luan rol diuretik, pastron gjakun, vonon formimin e gurve në veshka, ul kolesterolin, largon lëngjet e tepërta nga trupi, i bën mirë mëlçisë, ndihmon rënien në pesh, bën mirë kundër infeksioneve në traktin urinar. Si t'i shfrytëzojmë sa më mirë vlerat e bishtave të qershive? Ato i pregatisim në një çaj. Thajini bishtat e qershive, duke i shtruar në një letër të pastër dhe duke i lënë në një ambient të hapur për disa ditë, derisa ato të thahen plotësisht. Përdorni qese letre ose cope për t'i ruajtur për pak kohë. Për një filxhan çaji do t'ju nevojiten një lugë çaji me bishta qershie, të cilat duhen nxjerrë në ujë për 10 minuta. Bëni banjë, merrni 4 grushta plot me bishta qershish dhe zjejni ato në 3 litra ujë për 10 minuta. Shtojini 2/3 shkopin kanell dhe 20 gjethe blini. Lërini të qëndrojnë së bashku për një orë dhe më pas hidhini ato në ujin e vaskës. Ky lëng do t'ju gjallëroj dhe do t'ju ndihmoj lëkurën. Të njëjtin lëng mund ta hithni në një legen ku mund të fusni këmbët për 20 minuta. Thembra do të zbuten dhe ju do të ndiheni më së miri.